presim që gjithë qytetarët e Maqedonisë të votojnë pro, me vetëm arsye që Maqedonia të integrohet në NATO dhe po ashtu me ndrimin e emrit të shtetit, Maqedonia do të fillojë me negociatat për antarësimin në Bashkimin Evropian. Mbaron me pozitivitet, krejt popullit dalë në referendum, ndoshta bëhet diçka më mirë për popullin. Në 30 shtator në Republikën e Maqedonisë votohet për ardhmërinë e këtij vendi, për ardhmërinë e shtetit. Votohet për më shumë paqë, votohet për më shumë stabilitet, votohet për më shumë siguri, votohet për ardhmërinë, votohet për marrëdhëniet ndërjetnike, votohet për një rajon më stabil, për një Ballkan më të paqë. Në 30 shtator votohet për të lënë pas krahëve të kaluarën dhe për të ndërtuar historinë më të re të këtij shteti. Mendoj që shqiptarët do i përgjigjen në referendumit, me aq unë sa kam kontakte, kam bardhë më tash mas them që i afrohem takimeve të 100 me qytetarët, të gjithë do votojnë, shumica ndërmuese do votojnë për, votojnë për NATO, votojnë për bashkimin Evropian, votojnë për ardhmërinë, votojnë për paqen e sigurinë e stabilitetin. Mendoj që plan B nuk ka, edhe nuk duat mendoj për plan B, sepse nuk duat i kthejmë së kaluara, sepse e kaluara është e dhimbshme dhe ajo nuk duat të përsëritet. Por të mësojmë nga ajo e kaluara e dhimbshme dhe të vendosim për ardhmërinë e brezave të që vijnë pas nesh. Edhe për të fushat, sepse qëndrimet tona nuk kanë qenë ashtu siç mund të ndryshoj, siç thoshte një filozof. Të nderuar anëtarë Bashkimit Demokratik. Zjedhjet e ashtë, por kemi marrë vendime të rëndësishme, kemi marrë vendime